Trupat e pajet të 4 anëtarëve të familjes Kola që humbën jetën javën e shkuar në Itali si pasojë e helmimit nga monoksidi i karbonit do të varrosen natë dhe gjithçka është bërë e mundur nga solidariteti bashkëdhetarëve shqiptar, të cilët me donacionet e tyre mblodhën shifrën prej 75.000 eurosh, shifër kjo e nevojshme për transportin e trupave dhe organizimin e ceremonisë së varrimit. Donacionet u mblodhën në një llogari GoFundMe të hapur nga Durim Kola, vëllai i Arti Kolës, 48 vjeçari që humbi jetën së bashku me bashkëshorten dhe 2 fëmijët e tij. Prokuroria e Lukas në Itali po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Deri më tani është konfirmuar se kaldaja e cila pati rrjedhje të monoksidit të karbonit ishte një kaldajë e re dhe sapo instaluar nga vetë pronari shqiptar i banesës. Trupat e Arti Kolës, 48 vjeç, bashkëshortes së tij Jonida Kola, 43 vjeç, si dhe fëmijëve të tyre Hajdar Kola dhe Jessica Kola, 22 dhe 15 vjeç, do të kthehen për të prerë në paqe natë dhe sapo në Itali të përfundojnë të gjitha analizat toksikologjike.